Jemi rikthyer në studio, do të diskutojmë për situatën politike në vend, do të flasim për aksionin e opozitës. Me mua në studio është një nga aktorët më të rëndësishëm të opozitës, Televizia Socialiste për Integrim, disa herë ish ministër, ish deputet i LSI-s, Edmond Panariti, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Faleminderit. Shumë kënaqësi që jeni me mua sot në studio. Nga e hëna ka bërë përshtypje një takim i forcave opozitare në një kantinë, ku është folur për një projekt të përbashkët për një platformë që do të ketë opozita. Çfarë përmban kjo platformë, zoti Panariti? Unë nuk më duket se është një surprizë e madhe që opozita diskuton në takime periodike dhe nuk e di pse kësaj radhe mori më tepër pesh një takim. Do të duk si një ndryshim kursi? Një takim, më duket se u lancuan në mënyrë spekulative në një studio televizive ku tha që i kemi parë duke u takuar diku në një restorant e tjerë. Janë gjithmonë tentativa për të krijuar një diversion për takime që janë normale midis kryetarëve të opozitës, të cilët takohen ritmikisht në vende të caktuar, në vende. Ka qenë një takim i cili ishte i dobishëm, pasi opozita ka të nevojshme që të takohet, të diskutojë për platformën, për aksionin e saj politik dhe për veprimet e radhës. Kështu në këtë mes u diskutua dhe kush do të jetë thelbi i aksionit politik të opozitës në situatë e reja në të cilët ndodhemi. Por jeshtë vërtetës, më falni, opozita nuk e ka ndalur për asnjë moment të aksionit e saj politik. Edhe në këto ditë ka aksion politik. Aksion politik nuk do thotë vetëm protesta. Protesta është një dimension i aksionit politik, po aksioni politik i opozitës në këto ditë ka qenë i fokusuar në denoncimin e rasteve flagrante të lidhjeve të shkurta që pushatarët kanë pasur me të kaluarën e tyre, me kaluarën e tyre kriminale, me fshehjen e të dhënave të tyre, dhe këto janë kryetarët e emëruar, se unë nuk do t'i quaj të zgjedhur, të Partisë Socialiste, ku tashmë kemi jo pak, po kemi 3 prej tyre, të cilët janë përbalur me akuza serioze për të kaluarën e tyre që kanë pasur probleme me ngarkesa. Rikthehemi tek platforma, zoti Panariti, çfarë përmban? Platforma ka në thelbin e saj rivendosjen e demokracisë funksionale, rivendosjen e pluralizmit politik. Pra nëpërmjet zgjedhjeve. Sa më parë, natyrisht duke ofruar edhe një mekanizëm të besimit, që opozita i ka bërë tashmë publike, një qeveri tranzitore, një qeveri kalimtare, një qeveri të besimit, e cila të garantoj që zgjedhjet që duhet të jenë patjetër të parakoshme, unë nuk mendoj që vazhdoni të kërkoni sërish qeveri tranzitore? Nuk mundet, po patjetër, sepse kjo qeveri tashmë ka humbur legitimitetin për të organizuar zgjedhje të lira dhe të ndershme, për arsye sepse janë 2 dosje të cilët e penalizojnë rënd figurat e kësaj qeverie, të cilët tashmë janë kapur qoftë në nivel të pushtetit lokal, po në nivel të pushtetit qendror, të cilët tashmë janë kapur me regjistrime, të cilët po administrohen nga ATOESI-ja, dhe unë nuk e kuptoj përse nuk kemi asnjë lloj veprimi në këtë mes për të filluar procese hetimore dhe procese gjykimi për personat që tashmë qartësi duken të përfshirë në afera të korruptimit të votës qytetare. Kështu që në këtë pikpamje është shumë legjitime dhe kërkesa e opozitës që të krijohet një qeveri besimi. Natyrisht edhe kjo do të jetë pjesë e një dialogu, sepse gjithmonë do të ketë një dialog si një finale të një zhbllokimi dhe një krize, e cila është një krizë rënd kushtetuese dhe përfaqësimi. Prandaj duhet kalojmë në zgjedhje, po si do kalojmë në zgjedhje, nuk mund kalojmë në zgjedhje me këtë statu quo administrimit, se u pasë si degraduan zgjedhjeve, si u pasë çfarë ndodhi në Divër, u pasë çfarë ndodhi me 8/9 në zgjedhjet e 2013-s. Zoti Panariti, nëse marrim si opsion të fundit zgjedhjet e 2021, duke e lënë si alternativë zgjedhjet e parakoshme, edhe 2021 është shumë afër, nëse ne duam të bëjmë ndryshime shumë të rëndësishme kushtetuese, zgjedhore dhe të tjerë. Ju kërkoni një qeveri tranzitore për të shkuar drejt atyre, por një aktor shumë i rëndësishëm në këtë proces, në këtë palë, është edhe mazhoranca për të opozitës. Nëse nuk pranon mazhoranca një qeveri tranzitore, ka një plan B opozita se si do të veprojë? Parapunës unë mendoj që në mazhorancë ka element që janë racionale dhe kuptojnë që situata nuk mund të zvarritet dhe vendi të degradojë një krizë e cila pastaj mund të jetë dhe e pakthyeshme. Keni dëgjuar ndonjë prej tyre të flasë së fundi?
mendoj që ka brenda zëra, ju besoj se i keni edhe evidentuar publikisht, ka brenda majorancës zëra, të cilët thonë nuk është vetëm zë të bëshati, të jeni sigurt, ka shumë zëra, të cilët nuk janë dakord me këtë statu quo. Me këtë statu quo që po e mban peng vendin, po e ngurcon, po e kalcifikon politikën shqiptare dhe po e degradon situatën në pika të rrezikshme. Prandaj këto zëra besoj do prevalojnë dhe mendojnë që do të prevalojë, do të mizotërojë dhe arsyetimi racional që zgjedhjet do të jenë zhbllokimi i këtij ngërçit pa parë, i cili si një rezultante të lexueshme nga unë dhe ti ka zbrazjen e Shqipërisë. Njerëzit janë dëshpëruar. Nuk mund të lejojnë që një demokraci e tillë, e cila po kalon në autokraci, që ka çuar dhe një polarizim të tejskajshëm edhe të administrimit të pasurisë publike, besoj se edhe ky ka qenë denoncimi që janë bërë edhe nga disa figura brenda majorancës, brenda Partisë Socialiste, ku u tha haptas që nuk mund të lihet ekonomia e vendit në dorën e 7 vetave dhe 10 vetave. Pra këtë populli shqiptar lexon shumë mirë që praktikisht 90% e pasurisë publike kontrollohet nga 7-8 veta, pjesa tjetër e vështron. Dhe ajo natyrisht kërkon një zgjidhje që kjo pasuri publike të rishpërndahet nëpërmjet një sistemi transparent, gjithëpërfshirës, ku shqiptarët të jenë aktor në zhvillimin e vendit nëpërmjet punësimit, nëpërmjet kontributit të gjithë secilit dhe jo çdo gjë të funksionojë me lidhjet e shkurtra që krijon pushteti me paratë e taksapaguesve me 4-5 veta, pjesa tjetër ikën, braktisë vendin, shkon në emigracion. Kjo kërkohet natyrisht duke prishur këtë statu quo, pse jo dhe këtë establishment në tërësi. Nëpërmjet zgjedhjeve ku të krijohet mundësia elektoratit shqiptar, zgjedhësve që të thonë në mënyrë të hapur, transparente, të lexueshme dhe në mënyrë tërësisht përfaqësuese se kush do të jenë ata që do të përfaqësojnë në parlament, në qeverisje, në të gjitha nivelet. Zoti Banariti, në fund të verës, kreu i opozitës, zoti Basha, lajmëroi një shtator të nxehtë protestash. Janë përjashtuar për momentin protestat si alternativë? Jo, por ne ndodhemi në një moment kritik që kërkohet që një përgjegjësimë nga gjithë klasa politike. Ne po presim me padurim datën 18 tetor, që do të jetë një vendimarrje shumë e rëndësishme për fatin e Shqipërisë, nëse do të çelen apo jo negociata për Bashkimin Evropian. Dhe në këtë pikpamje, unë mendoj që në këtë moment do kërkohet një pakt për të krijuar një shtrat qetësie, në mënyrë që të lëm mundësi proceseve të cilët unë shpresoj si gjithë shqiptarë të finalizohen me hapjen e negociatave për Bashkimin Evropian. Opozita sigurisht ka treguar një përgjegjësi duke përdorur instrumentin e demonstratave e protestave të cilët padyshim që do të vinë në një periudhë më vonshme, ndërkohë vazhdon haptas me denoncimin e aferave, qofshin të implikimit të eksponentëve të zgjidhur apo të emëruar të Partisë Socialiste në lidhje të tyre me krimin dhe ajo që është më e rëndësishme për opinionin publik me aferat koncesionare, të cilët janë një gjëja më flagrante dhe më e rëndë që po i ndodh këtij vendi dhe taksapaguesve, ku qartazi, haptazi po futen duart në xhepat e tyre. Kështu duhet ta lexojnë qytetarët, që praktikisht kontratat koncesionare rrëmbejnë nga xhepat e tyre, nga taksat e tyre, pagesat që u bën koncesionarëve po hiç mos gjë, qofshin në detyrime fiktive që i ka bërë evidente dhe kontrolli i lartë i shtetit, apo pagesat fryera. Nga dalin këto para, nuk dalin sigurisht nga buxheti i shtetit, se buxheti i shtetit ai që është madje buxheti i shtetit po rrudhet dita ditës, sepse ju keni edhe një statistikë që ka 30% më pak grumbullim të TVSH-s. Nga që bizneset po falimentojnë, po largohen, njerëzit po ikin. Kur ikin njerëzit, ikin dhe bizneset, atëherë nuk e çfarë vjen. Atëherë po tentohet pastaj të rriten taksat në nivele të tjera, të ulen rrogat e pensione ose të mos rriten ato dhe për lloj krijohen ato para për të paguar pikërisht kontratat koncesionare të oligarkëve. Mendoni se do të marrë Shqipëria një përgjigje pozitive në datën 18 tetor? Shiko, Shqipëria ka nevojë patjetër të marrë një përgjigje pozitive. U bë 4 herë që Komisioni Evropian rekomandon hapjen e negociatave dhe ne kemi dështuar. Po nëse do të dështojmë dhe kësaj radhe do të jetë vërtet dramatike. Prandaj kërkohet përgjegjësi. Ishte dramatike edhe për shkak të shkëputjes ndoshta nga Maqedonia e Veriut, që duket se ka bërë të gjitha këto. Ju besoj se lexuat qartë dhe mesazhin që dha Donald Tusk, i cili për hir të vetes ka qenë një nga avokatët më të fuqishëm të përfshirjes së Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Dhe për këtë ne duhet të jemi mirënjohës. Pa i foli me një gjuhë të kujdesshëm për Shqipërinë, qofse i keni ndjekur konferencat e shtypit në Shkup dhe në Tiranë, ka një diferencë të
dukshme. Në shkupa ju shpreh qartë, tha, ju keni bërë gjithçka që duhet dhe meritoni hapjen e negociatave. Kurse tek ne u shpreh në mënyrë më gjenerike, më të përgjithshme, tha që jeni më afër. Po, që unë e lexoj flitet për një çelje negociatash me kushte që... Me kushte. Tani problemi është kush do të jenë këto kushte dhe ku ju takojnë këto kushte. Sigurisht do të takojnë qeverisë, sepse opozita natyrisht nuk ka përgjegjësi në administrimin e vendit. Sigurisht do ketë kushte do opozita. Si klasë politike, cila duhet tregojmë atë. Klasën politike. Por këto kushte sigurisht nuk mundet të plotësohen nëse ruhet kjo statu quo. Kjo statu quo do të ndryshojë. Dhe kjo ndryshon nëpërmjet zgjedhjeve, duke e futur sistemin në binar funksional pluralist. Ne nuk kemi pluralizëm, tash do bëjmë sikur kemi pluralizëm. Mendon ti që ai parlament është pluralist me deputet që partitë të cilët kanë garuar nuk i njohin dhe që normalisht kanë qenë deputet listë, as nuk janë votuar nominalisht. Se po të ishin votuar nominalisht, padyshim mund të thoshin që unë nga marrë dhe vota me staturën time personale. Ato kanë një deputet listës dhe është i pamoralshme që janë atje dhe bëjnë një opozitë fiktive. Pra ai është një parlament monis. Po ndërkohë ti ke një kalcifikim total edhe pushteti lokal, ke 60 bashki, një e ka dhe një aleat i PS-s, të cilët ndodhen në dorën e një pushteti unik, i cili për ditë më shumë po na nxjerr dhe skandale me personat të implikuar në drejtimin e bashkive. Por ke një gjyqësor totalisht të paralizuar. Prandaj unë them që përveç që është një krizë përfaqësimi, është dhe krizë kushtetuese, nuk ke gjykatën kushtetuese. U tha që gjykata kushtetuese do fillonte në Shtator, po duket asnjë lloj shenje që të kemi dhe kjo mban peng shumë procese. Në radhë parë, gjykata kushtetuese duhet të jepte përgjigje disa elementeve thelbësor. Unë mendoj që gjykata kushtetuese në një interpretim të saj të ftohtë nuk do t'i validonte zgjedhjet e 30 qershorit. Nuk do t'i validonte, sepse ato zgjedhje nuk kanë datë. Ato janë zgjedhje pa datë. Presidenti i Republikës dekretoi një datë e cila është data 13 tetor, e cila nuk kapet për fat keq sepse dha fatet kushtetuese. Edhe KQS-ja nuk u vendos. Por realisht aty kemi zgjedhje pa datë. Dhe praktikisht ajo që ka ndodhur në nivel të KQS-s dhe kolegjit zgjedhor, duke marrë atribute që ata nuk i kanë, pra duke mos respektuar, duke hedhur poshtë darketin e presidentit të Republikës, ngarkon atë me përgjegjësi të madhe. Qofse ju lexoni raportin e OSBE Odirit, aty thuhet qartë që u bë një gabim i madh që dekreti i presidentit nuk u publikua në fletore zyrtare. Pra që këtu kemi një synim të rëndë. Dhe po të shikoni raportin e OSBE Odirit, ju kuptoni shumë qartë dhe kush është pasqyra e ta shkruar të zgjedhjeve. Prandaj, për zgjedhje kërkohen përsëri zgjedhje. Sa më shpejt do të jetë në interesin e qytetarëve dhe interesin e vendit dhe interes të vet majoritës. Edhe kryeushteti kishte bërë një analizë shumë të thellë raportit të OSBE Odirit, madje ka zbikatur ditën e djeshme se ka paralajmëruar një iniciativë në datën 20 nëntor. Meqenëse unë thash pak më përpara që këtu kemi një krizë të rëndë kushtetuese dhe pikërisht presidenti, i cili është garanti i kushtetuesës së vendit, deri në mbrojtjen e saj. Kemi një synim të qartë të kushtetuesës, po në kushtet kur ne nuk kemi gjykatë kushtetuese, kush do të jetë ai? Është i vetmi institucion kushtetues i cili më ka tashmë përgjegjësi për mbrojtjen e kushtetuesës. Prandaj bën shumë sens që presidenti i Republikës marrë një iniciativë në mbrojtjen e kushtetuesës, se s'ke gjykatë kushtetuese. Gjykata kushtetuese është bariera e cila do të shprehet edhe për shkarkimin e tij sapo të ngrihet. Patjetër. Po ndërkohë në këtë vakum të madh është presidenti i Republikës i cili ka detyrën si pjesë e detyrës funksionale, po dhe një gjes patriotik për të garantuar që kushtetuta të respektohet. Pra, ai merr këtë nisën, dhe do të njehemi me detajet e kësaj nisme, e cila do të jetë shumë artikuluar, shumë e përgjithshme. Ka informacion opozita se çfarë do të ndodhë? Ka informacion opozita se çfarë do të ndodhë? Do presim, presidenti i Republikës do ta bëjë publike pikërisht këtë iniciativë, por ndërkohë kjo vjen edhe në një koincidon që vjen edhe në një datë ku ne kemi gati 10 vjet ku ndodhen ndryshimet kushtetuese të vitit 2008, të cilët shkatruan sistemin, të cilët krijuan dhe janë, si thuash, shkaktare të gjithë këtyre deformimeve të rënda që kanë ndodhur qoftë në funksionet e institucioneve apo në votën përfaqësuese. Dhe mendoj që pikërisht në këtë 10 vjetor apo
bëhet pastaj edhe më tepër se 20 vite nga kushtetuta e miratuar me referendum në vitin 1998, që ka qenë kushtetutë e votuar direkt nga populli shqiptar, kushtetuta më e mirë që kemi pasur, e cila u masakrua pastaj, u deformua me ndryshime për të ju përshtatur interesave të ngushta politike, e cila u riprek sërish dhe pikërisht ka krijuar këtë situatë amullie dhe paqartësie dhe shumë të rrezikshme për interesat e Shqipërisë. Prandaj unë mendoj që bën sens që Presidenti i Republikës dhe madje e ka si detyrë që të marrë iniciativat e tij në mbrojtjen dhe respektimin e kushtetutës. Se çfarë do të jetë konkretisht studimi do ta shikojmë. Do ta bëj publike, besoj shumë shpejt. Ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:05. Ju uroj një ditë sa më të mbar. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 dhe për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë. Kalofshi një ditë sa më të mbar. Mirupafshim.